Kryetari i Grupit Parlamentar i PD, Gazment Bardhi ka zbuluar detaje në emisionin Opinion lidhur me denoncimin e vëllait të kryeministrit Olsi Rama si të përfshirë në trafikun e drogës në laboratorin e Xibrakës. Bardhi tha se makina që është përdorur nga trafikantët e tjerë është përdodur dhe nga një person i katërt që nuk është identifikuar nga policia, por sipas të dhënave të sistemit TIMS, kjo makinë është përdorur nga Olsi Rama. Nga dosja penale rezulton që prokuroria në rastin e laboratorit të Xibrakës arrestoi 9 persona. Ndërkohë, në dosjen e prokurorisë flitet për një person të paidentifikuar nga policia, prokurorët janë kujdesuar që këtë faturën e mosidentifikimit t'ia japin policisë është në kontroll nga Edi Rama. Në dosjen e policisë, ky person identifikohen si një person 45 vjeç me flokë të shkurtra dhe që përdor mjetin me targ A653DM, por ajo që i mbivendoset si pas të dhënave të sistemit TIMS rezulton që përdoruesi i makinës të jetë Olsi Rama, a i ka përdorur makinë që është përdorur nga ky person i pa identifikuar. A ka shqiptar që policia arrin të daloj një person në pamje, ka thënë moshën 45 vjeç, ndërko emrin nuk ja ka vënë. Emrin ja ka vënë sistemi TIMS. Në pronësi të makinës është një zonjë, a i person është identifikuar si drejtues. Të njëjtin automjet e përdorin dhe 3 trafikantët e tjerë që janë identifikuar, i katërti që nuk është identifikuar rezulton që është Olsi Rama. Vëllai i kryeministrit, tha Bardhi.